Ndërkohë që Komiteti i Ekspertëve njoftoi ndalimin e qarkullimit të çdo personi pas orës 20, policia e shtetit, duke nisur nga kjo e mërkur, ka shtuar inspektimet në rrugët e Tiranës për të ndëshkuar të pabindurit. Në lagjet dhe rrugët kryesore të Tiranës është vënë re një shtimi efektivëve të cilët kanë gjobitur çdo qytetar që nuk mban mask anti-Covid. Por kishte edhe nga ata qytetar që kanë kundërshtuar uniformat blu. Po presion të shkëtë një qërë. Me ma vene gjobë dhe kash, të shumë me ishte 5 prilë të i mëzde. Policia e shtetit është vënë sërish në gatishmëri të përforcuar pas vendimit të Komitetit të Ekspertëve. Deri më tani janë vendosur mbi 60.000 gjoba në total, ndërsa nuk mungojnë rastet e qytetarëve që janë gjobitur për herë të dytë. Ndërkohë janë me qindra biznese që janë gjobitur pasi nuk kanë zbatuar orarin e mbylljes së aktivitetit. Burimet bëjnë të ditur se numri i gjobave të vendosura është rritur sidomos gjatë ditëve të fundit. Ndërkohë këtë muaj nisë edhe vjelja e gjobave të para. Si pas burimeve, mësohet se do të vilen 1200 gjobat e para, ndërko shumë të tila janë këthyre mbrapsht për shkak se të ndëshkuarit nuk figurojnë të kenë kontrat me OSHN.